Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ardi Gjebreja paralajmëron artistët e këngës magjike për klikimet e blera do merren masa. Qukur u njoftua për nisjen e spektaklit, producenti dhe moderatori Ardi Gjebreja bëri me dije se kënga magjike këtë vit do të vijë me shumë ndryshime. Përveç gjithë çfarë janë përmendur më herët, pak orë më parë përmes një postimi në Instagram, Ardi Gjebreja njoftoi se do të merren masa për të gjithë këngëtarët apo publikuesit që blejnë klikime për këngët pjesëmarrëse. Një nga problemet e publikimit të këngëve në YouTube janë edhe klikimet e blera. Sipas një kontrate të produksionit të këngës magjike me artistët pjesëmarrës, janë vetë artistët të cilët publikojnë në kanalet e tyre këngët në YouTube sipas marrëveshjeve të ndryshme me botuesit që ata preferojnë. Të parët janë ata të cilët janë në dieni të klikimeve të blera dhe në bashkëpunim me publikuesit e tyre blejnë klikime. Të dytët janë ata të cilët paguajnë para tek publikuesit për promocion të këngës, dhe deri këtu nuk ka asgjë të keqe, por publikuesit i bien shkurt. Në vend që të kenë një strategji investuese promovimi, i blejnë klikimet, sepse kushtojnë më pak dhe janë më rentabël se sa fushata promovimi. Artistët nuk dinë asgjë, por një losen. Me këtë situatë, do bëja një thirrje për të gjithë artistët pjesëmarrës të këngës magjike 2022 që të kërkojnë nga publikuesit raportet e vazhdueshme të klikimeve nga uvin, në mënyrë që të parandalojnë blerjen e një gënjeshtre të madhe si që janë edhe fansat nga India dhe Filipinat që po çmenden për këngët shqiptare, ka shkruar me ironi Arditi. Sipas tij, qëllimi i këtij postimi ishte për të lajmëruar artistët që do të marrin pjesë, se nëse do të ketë klikime të blera, juria do të njoftohet dhe do të merren masa.